Dhe më në fund, qa video... E kemi shtyrë dhe si që shikoni kemi të ftuar special Eleni. Gomenjarin të parin të ti. Janin dhe Joana. Përshëndetje ju e njihni. Gomenjarin. Jani është vllai i Joanës dhe vllai i Elenit dhe kushuriri i Elit dhe Jakitos. U them të fillojmë direkt me këto snacks që kanë bërë xhiro në disa shteteve në parë. Ke marrë Doritos apo më duke? Pasë me të aprovuar 100.000 euro. Dhe unë them të fillojmë direkt me snacks nga Seychelles. Në Afrika. Pra, fillojmë me këtë të parën këtu. Që në fakt, janë të regojë pak që je afër kamerës. Në këtë këtu. Qa është? Janë që kanë bërë trimetrime nga transporti ik hajde Athin, Shqipëri, Korfuza, ndë i këte këtë dhe pra paske nga Athin Mavish! Mavish dhe Elenit dhe të Janit dhe Joanës, tem direkt i hapëm dhe i provojmë. Atër, të provoj... Jali filloj e të si i pari. Dua të të respektoj. Këto janë banane, chips. Ah! Oh. Okay. Dhe si gjithmonë do t'i vendosim not. Jeni së përqiu më duket. Ja. Një pjele. Më kima se do. Do. Oh, dhe të... Mam, e ftuara në bëm pak natën dhe nuk do të provoj. Kemi të ftuar pak këshu. Të vështirë. Një dëna po vini që përëm i edhe nuk dënë. Do kima se do. Okej, nuk është që keqë. Petrala, ke marrë një qëkullat. E si... Nuk ka shije dhe bananes. Fare. Nuk ka fare shije. Ka ik nga rruga shija. Nuk ka fare shije. Më shumë ndjen atëherë në vajt se sa shije në bananes. Pra, u këtë ndos një dysh. Se nuk është dhe t'i vesh dhe fare. Të përqe? Jo, fotemi. Elenit nuk i pëlqen. Jani që anë të i vendos? Brice, do nërë. Zero, e? Po ti, Jona? Jo. S'kishin që i farë? Minus zero. Pes. Unë vazhdoj dhe i ha, e? Sa i vure ti pes? Pes. Wow! Eli ka vën. Eli, pes. Maksimale. Ti do valë, qare që ne? Po do më mbushin një për të fjerë për një bashkë me mua. Dhe më tani të vazhdoj me këto... Qokolata i shalë. Jo, jam si... Pistikja. Patate. Si patatina duke. Unë patate. Patate më fali për këtë gjithë, po unë nuk më në pjepë. Patatina, Agjel, jam qipsa. Agjel më nuk i ha patate, po këtu në ti përvosh. Nuk më në vëgë me ti patate. Ma së 100.000 euro. A vafti, me 1.000.000 euro. I 100.000.000, ta është 1.000.000. O, këto janë vërti që patate. Edhe në pamje. Janë i ti që i afrë të regoj pak afrë kamerës. E është fikë si patate. E është fikë. Na, të mira! Janë fikë si patate që atë të thëllëtin. Ma! Më t'ja fut ko të janë fikë si replet të verat, duqinqe. Jo, janë nuk mira. Në të janë pufë, ka të janë si patate... E pra, shikon! Janë shumë të mira. Sare, sare? Ka të qënë. Na, se ti pëllqënë. Edhe janë di pëllqënë. Unë i vendos një nëmë. Asë zero, më poshtë! Që i vendos, Jani? Një tërë. Eleni, mos të provua! Po, të provi? Në rëmë. Arë në bishë të pëllqënë. Eleni të pëllqënë? Patate. O, viko mu patate, se janë të mija, thot patate. E na jem një tjetër se nga shpit. A ke marrë një qokolat?
Atëherë, vazhdojmë me... Unë nëndë, thaj. Këto më nëse të kanë të qyre të të pamje. Të regoje, Jani, edhe këtu kemi patate në loj-loj ngjyra. Patate dëmë, patate të kuqe, patate... Jeshile. Me boronica nuk thonë. Jo. Jo, ka loj-loj patate. Jo, kjo është patate kuqe. Me qokolatke, mam. Se në këtë video që duha qokolatke. Wow! U, ke ka për kines! Jani, duhet të tregosh gjitha ngjyra se ti je më afër. Jani, nuk duken, më duket se duken. Pra, ka! Po me nervo. A, kino mori patate në të kallë. Po. Ti mori të treja. Edhe unë jam kurios ka problem. E, vartë amë, ti patate. Piti marë treja dhoje, të katër të dhe. E ka lirë me boj. Jo, është loj patates. Bravo, të rëgoj Agile, të tëra loj. Mirë të marim në ndërko, mos në hukë ko. Ka katër dhoje. E që mirë? Për si patata. Ka në ndryshim në patate dhe e zakonëshme? Ja, provoje. Si lakër, si lakër. A? Në shumë e quditshme. Kjo është shumë... Jana! Ne. Ka patate. Kjo është taman si patate. Ja, ka në këto? I. I? Taman si. Nuk është aqë keqe. Kjo të është taman si patate. Po patate! Në këtë video ndo vjedhe, nuk e ti pse. Kjo është video që ja kjerë do urej u shumë në gjitha, se pse është me patate më shumë dhe kjo i urej. Në kam patate. Ka shjeti të rëtë. Kjo, e më nga shumë e mirë. Êshtë e mbër. A të e në rëvë. Hele të mirë. Do për desi! Po është me e mbër. Një pes. Kushurira e li. Po. Normal. Kjeni shumë të rëtë. Ma mu t'i kushurin se të kam. Pre. Pre patate. Se këtu në Greqi nuk pije tuj për qesmës, është gjeketje. Jo në Greqi, në Korfu se në Athin pije. Po, atërë. Qare e qane, të përqyën. Patate, të ka e patate. I duke të qëtishme se ka gjyrën, e ka si Leila. Patate, mërë, në këtë tre. Ti a kele? Asë gjyrë, asë një s'kam një gjyrë. Ti a një për një gjyrë. Pet. Pet. Ok, dhe ti ti pesë, ti po ti i thamë. E, më ti, që të qërira e ti. E, më duke që i vendosë. Asë një video s'ku nuk kanë vënë lartë njëshit. Dhe më të hapim këtë tani, tregoj e. Asë një video s'kanë, atë e këshu, asë një s'kanë vënë lartë njëshit. Lartë njëshit. Qa janë, do të hapi t'i janë. Lartë zërë, se zërë i kanë vënë. Alë në masë. Okej, dhe da jam është të provoj. Eee! Ashe, kiri të gojë atje. Të më duke si ato me figura. Po, provoje. Si e kanë, bismaki. Qa, biskolata, më fa bismaki. Biskolata. To, në paracitje, janë këshu si arush, kokarë nëshi. Edhe kanë një krem roz brenda. Në shareci? Që dhe të mira. Shumë të mira. Ja, shumë të mira. Apo? Më në fund t'i shka që në përqia o vërtet. Kërpoj qokolat. Beka. Të mira. Nuk i përqevi. Si përqevi Eleni. Eleni e shumë e vështirë. Unë i vendos një 10. Unë një 9. E unë një 10. Ma o që i trurin kjo zënjë. 10. Nuk a një më vështë të bëja. 10. 10 unë. Po të? Në. Në vjetë, në vjetë. Ok. Vashdoj me... Êshtë e mi, po jo të në një gjë wow që t'i vëzdije. Janë i të regoj e këta. Të janë biskota me artë kokosi. Fruta, një nga fruta që është me famshme në atë ishu ku ishi. Kjo, kësajt kjo do t'i përqej? Eleni? Në pami është i biskota t'jesht, nuk anë ishe. A në të përmi një t'i të ma? Jo t'i Eleni, të salo. Të salo. Ne, do tjetër, prit. Do në dy. Do në dy. Jo në. Aaaa. Pritni, pritni se do të marrë letër. Të mirë jam. Ok, është të mirë, por nuk e ka farë shien e... Biskot normale, si ato biskotat që a Eleni. Në më pakuj.
One, give me one. Jo Miranda, Miranda. E janë ato punë e ti. Jo Miranda, ato tjera. Po. Katrore. Po. Ja biskota gjele. Unë prandos një 5. Unë 2. Unë 10. Opa, a shumë pëlqyer? Elen, tani do të bëj diferencë. Jo, Elen, nuk i pëlqevi, ma dha mua. Ma dha mua. Shkat. Gjasëm. Nuk është keq. Vetëm që nuk ka është të zgjënje sepse s'ka fare shien e arkokos. Jo, më hiq. Fare se ka vita. Po ka ikë në rruga. Tërdi që shien e arkokos. Na, ka ikë në rruga, si po të mirë. Ka ikë në rruga, fix, ndoshta. Vazhdoj? Ne e para mundit. Jo, jo, kemi akoma. Po, është, jo, jo, kemi. O, së shpejtë, më rrë. Ribon, pakoda, se qa është jo nuk e di. Se qa loj fruti është, nuk e di. Pakota. Pakota. Po jam shumë kurioze ta provoj. Nuk e hapëm një sak në të hapëm. A, zëngjeli në kjo. Po ma jeni një shtri këtu. E ka rëmë shumë të shpipur. Se nuk e të sova në ja. Si makaronja, më kujto në. Pakja. Një salam, ti kërë makaronja. Një pidoni. Mu më kujton të rritëm. Ja, 0. Dhe ki ka falë. 0, 0. Ti hasha, më mu s'ti hasha. Dhe pra ka njerë shumë të shpipur. Edhe këte, edhe këte e që në goja. Kemi dhe Elenin që gjatë gjithë vitos në mbarë në muzikën e saj. Nuk do ketë video për në më të shumë. Da. Sarris. A në pikantet? E unë i hapu, kemë do gjithë. Jo, asë, kjo pare. Kjo më bolirë. Më një ditë që më tjena. Të pëqen? E më pëqen. Jo, mos pëqen. Unë i vendos një dysh. Nuk e kam kuptuar akoma se qa frukti e. E ku i mosh? Gjipi uj, gjipi uj. Uj! O, zotë, mirë, ne përvaj sa pëse duhet e që këtë tërturë. Këti, në asë të nuk të rekonë se qa është, vërë se djetë. Se mami në shumë një dofa një dyshë. Sta ku tjetër, e vëmoron se më nëmbajti me shumë arë. Për nuk fatë notat, të kjo. Nënë. Nënë. Zero. Ishte cukar. Zero. Edhe unë nënë. Zero. Nënë. Po. Po ti? Dysh. E leni ti? Kjo është ma kërërës. Si ka përqyrë, zero më duke të i vendos dhe leni. O, pare agile. O, pare agile. O, pat, hat agile. Hot, hot, hot. Edhe këto janë patate me sa duket. Ja me një loj piperi. Pap, e, jo, patate. Zero. E që, piper. Piperi zi. Këto janë të mira. Të mira. Jo, mos të qitë. Janë kështu. Pra si patate të gatshme me shumë piper. Nuk më pëlqen. Dieta ime për sot. 0. Mua. Edhe unë një jetë këtu. 0. Mua më pëlqyrë vetëm të këtu. 0. Që s'pas ka me. Do bra. Vetëm kjo më pëlqyrë. 0. Tani kemi dhe një tjetër. Unë gjithë vetëm 2 kam dhe 10. Gjitha tjera 0. Po s'ke faj, se shumica në rëmaj që s'ka ta. Patata, i ke marrë ti, si kur e ke bë frikë, i gjitha patata. Të pëlqyer. Për anë i të më krikë. Unë i vendos 10. Unë një shqipë pasë. Nëmë. Vërtit? Po. Të pëlqyer? Po. Ti e do të bëjat diferencën, se do të mati pak shqëta një. E lejnë në ditë i pëlqyer. Jo, vërdoj me të fundi që është pije dhe do të ndjerë nga të preferë, se do të ndjerë nga të preferë. Po. Që do? Uj, Fajza. Do vjenë. Si e gota? Atëherë, e fundit është kjo pia këtu që është me këte frutin. A dojmë këte fundit? Në fakt, këte pije, se kishë marrë dhe tjera, po tjerat u pip, kishë marrë dhe marrë koko, se kishë marrë dhe me... Ja, shumë si është kjo lushi. A, më përqerë fare, kërë ka shumë. Në një gjyre në gjyre. A, se ishte një gjyre në gjyre. Rozë. Ja ka që mija? Mija. Ja! Mija! Aman!
ishte? Është shumë e mirë. Dhe kima se e to? Është shumë shumë e mirë. Më imagino të kari të të ftofesh më shumë. Se tani sa të të më të E disha më kujtar mua? Më kujtar suko. Jo suko, farë suko. Po, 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 suko. Mua Amita, më kujtar Amita me banane shumë. Edhe Amita me banane dhe suko. Veç kjo është me hëllë. Në gjyra. Se suko. Pak me ta. Unë kësa e vendos një nëndë. Na gjitha këto mua më përqivi më shumë pia e fundit edhe ajo roza. Ajo që ishte si piskolata. Po, që në gjanin me piskolata. Unë në përgjithi gjitha më përqyve. Gjitha përqyve? Po, përveç nga 2-3 që. Unë mund të them që kam provuar. Këto ishën nga snaksat më koti që kemi provuar nga shtetet e tjera. Nuk është. Jo. Ja kalon të me thënë edhe ku tjetër kemi bërë të shumë në qërë shumë? Të Amsterdamit në të Amsterdamit kishtë qokolata që ishtë për e kulli. Të Amsterdamit. Këndon e Leni. Oh, ja ka të Leni tjerë të gjurë. Ok, hajde një u mafë. Filovi me qanë. Bëllë dhe derë, Leni, sute. Doj dhe ti tani me një vitë për snakë. Me ta po. Bas. Bas 20 minutash. Mos me. 20. Unë më pëlqen më shumë ajo me lule shtride. Quhet biskotat me lule shtride që kishin brenda. Që ngjan me biskotat, po. E më pëlqente ajo që kishte pipe. Patatina me po. Jo, patatina të fundit, pia, më pëlqeu shumë. Dhe çfarë tjetër provuam? Në fakt patatinat e kishin të njëjtën shije të tëra. Po, nuk po thuaj gjithë. Po, më duken. Po ju mua më pëlqevi ajo pia, edhe mua më pëlqevi harrosi. A po biskolata. Ato si biskolata. Po. Pra mua dhe Agilosi janë të vetme që na kanë pëlqyer. Ajo është ngjatë me biskolata dhe pia. Po ty jani? Ma dis më pëlqejnë. As të pëlqyer, mos e cila pëlqyen. Ah. Të tëra, apo vetëm, jo, Sa qenë? Sa qenë? Që të dhe shë qenë? Sa qenë? Sa qenë? Sa ishi, në nga vjetë? Që pata të më rigon? Po? Dhe të më rigon me piper. Me piper, si qenë atë të më rigon me piper. Sa qenë? Si qenë? Jerak! Edhe pia. Të pëlqeu? Apo së të pëlqeu? Më pëlqeu. Ne. I pëlqeu. Pia ishte më mira në gjitha besoj. E pra ndaj thavëm gota, dhe është e vetë nga që që e mbaruam direkt. Edhe ato të vogla. Jo, nuk e keni mbaruar akoma. Po. Prisni pa. Vetëm pa da tina të mbaruar. Po që ka Agilo, Agilo një urth? Agilo nuk legje ata edhe në poshtë. Kado së raki klasis. Si që e kado së raki klasis shi? Koshi plera, koshi plera. Dhe kjo ishte video dhe për sot angels, këto ishin snaks dhe asë të kjeles. Kjo ishte video për sot, shpresoj që këtë pëlqyer, mos harroni të bëni një like, mos harroni të bëni një like, subscribe, mos harroni të bëni koment, mos harroni të shtini atë zilin që dorë, kur edhi ne video ju të shikoni të parë, mos harroni të bëni follow një Instagram dhe zibis Angel Angelo, vis të së ka qaj kakë, qaj kakë, co laku qaj kakë. Joana, ajo viza poshtë, E laku! Jo tjetra ndej Elisiana Pitës edhe Eleni e Eleni që laku Nuk ka Instagram Eleni kur të rritët dhe pak Dhe bashkë shihemi në video e radhës Bashkë me